Selin. Ka qenë dhe Që ta dish. I kam thënë Sepse ti ke ardhur me skemat e tuaja. Për mua. Ke ardhur për veten tënde. Ke ardhur për të lojën tënde. Patjetër. Ti ke kaq fare për lojën e asaj. Fare që vjen ke lojën e asaj. Unë mund ta kem shpirt, po këtu nuk më intereson. Ka thënë dhe Monika ke prime i tretë, mund ta kesh motër, vlla. Ça desh këtu je në lojë. Po pra, këtë duhet të kuptojmë. Bravo. Të gjithë. Të kuptojmë që ti ke ardhur për lojën tënde. Po. Kaq. Si Selina për veten edhe do nominoj dhe mu, po, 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 po. Lojën tënde, atë se dim, atë se dim. Lojën, lojën ti e ke filluar që kur ke që kur të ka ardhur akuariumi. Dhe në akuarium ti nuk e shpëtove. Jo, nuk e shpëtoj. Bravo. Edhe kur erdhi këtu, ajo goca jo. atje tha me zë të lartë, unë do dal nga shtëpia se kam dalë keq. Ka desh me nxjerr jashtë do vlla. Ti ti nuk e lëviz që Menja saj ka thonë që shi se le nom. Le nom ka desh me i thonë. O Flor ta mbaroj çik argumentin. Shkurt, toç ma beti. O Flor, a ta mbaroj argumentin o vlla, po, pra, pastaj po, ndërhyj. Po kjo është bra, unë e di. Po ti e di ta them unë atë që di. Po se nuk është ashtu si ti prandaj. Po mirë, po vlla ka desh me nxjerr jashtë. Ore, ore, po për ne po dhe. Me nxjerr jashtë. Po unë çfarë po them? Po ty të vjen notë shi sa guri jot kryesori. Jo, vlla, jo. Kaq. S'është aty fare. Po ty për çfarë vjen notë? Vjen notë vlla se na përdorë si ushtar. Bukur. Deri sot që pash më bet në inës. Tash kjo është gjë tjetër, kjo. Ne po diskutojmë gjë tjetër. Atë diskutojmë bashkë ne kur dush ti. Kur dush ti, unë këtu jam. Kështu që. Unë këtu jam, s'jam duik. E para nuk e shpëtove, e dyta nuk lëvize asnjë qerpik në momentin që ajo vajza aty u ndje në faj, sepse nuk ka treguar se erdhe ti dhe nuk e shpjegove ti situatën, se ti vjen nga jashtë, dhe ajo do të lente lojën, ajo do mirë, mirë ta mbaroj unë. Nuk dhe shpjegoj fare. Po pra, po, po pra, meqë s'i shpjegove ti, ajo u ndje në faj dhe ajo do të lente lojën. Nuk bone asnjë qerpik për, për ta penguar. Mirë, inshallah ka, ka reaguar kjo vajza këtu, edhe disi pak unë, se s'po them shumë. Jo, nuk, jo, jo, unë thashë s'ka nevojë dali. Dhe, s'ka nevojë dali. Tani unë dhe lutem Selinës, amon ti mos dil. Dhe e treta. Po jo, ti nuk mund të japësh një, nuk mund të japësh një opinion në ajër. Ti do t'i flasësh asaj që është prekur nga situata Do të çoheshe në këmbë, ti thoshe, ti shkoshe te, ku ishte ulur? Ti thoshe ti gocë e dashur, nuk ke pse del, do dal unë. Ose jo, jo, nuk dal unë, vjen keq. Po dil më të, pse s'del ti? Se shkaktova unë, shkaktove ti. Po ti përgjone se s'ke shkaktuar. E shkaktove ti situatën, nuk e shkaktova. Jo, jo, s'do dal. Nuk ishte në Nuk dal, jo. Ose vjen keq që nuk kam bërë lëviz asnjë gur. Ideja që dha informacionin. Produksionin e kam vënë E di, më pyeti, po e dinte. Po si do ta shisni në shtëpi pra? Si do ta prezantohet në shtëpi? Nuk e them. Skema juaja, kush Po, skema ime.